Ditën e gjumo është prej sunetit, është e lavdruar dhe e pëlqyer, dërgohet salavat sa ma shumë, tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'a. Dita më e mirë prej gjitha ditëve është dita e xumë. Fihi khuliqa Adam wa fihi qubit. Në këtë ditë është kriju Ademi alayhis salam. Dhe në këtë ditë ka vdek Ademi alayhis salam. Wa fihi an-nafkha wa fihi as-sa'qa. Në këtë ditë do të bëhet kiameti. Pra Ademi është kriju ditën e xumë. Ka vdek ditën e xumë. Në ditën e xumë do të bëhet kiameti. E pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Fa akthiru alayya min as-salati fihi." Andaj në këtë ditë dërgoni salavat ndaj meje sa më shumë. Në këtë ditë dërgoni salavat sa më shumë. Fa innaha ma'rudatun alayya. Se salavati juaj përcillet te unë, më vjen mua, më paraqitet salavati juaj. Ti prej këtu kur thu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, deri në fund ditën e xumë, salavati yt i joti prej këtu i paraqitet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dikush në një transmetim tjetër pyetje dhe tha: "Ja Rasulullah, e si do të vjen ty salavati nëse ti do të bëhesh dhe a pas vdekjes, si ka me të ardhë salavati?" Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Allahu ja ka bo haram tokës me hangër trupin e pejgamberve. Nuk bohet dhe trupi i pejgamberit Allahut." Andaj në ditën e gjuma, ende pa shku në gjami, ende pa fillu namazin e gjumaz, kërkohet dhe është edukat e besimtarit që të dërgon salavat sa ma shumë. Ka mundësi me thonë vetëm Allahumme salli ala Muhammed. Ka mundësi me vazhdu u ala ali Muhammed. Ka mundësi me vazhdu derin fund. Me rëndësi dërgo salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në ditën e xumë sa më shumë.